E kam parë një ëndër, thot, dhe kam lexuar komentet e kësaj ëndrre dhe jam bërë shumë merak. Ëndra ishte që më kanë rënë dhëmbët dhe kam parë që komenti i kësaj ëndrre është që humb një anëtar të familjes ose humb pasurinë. Feja na orienton që ëndrrat janë disa llojesh dhe se nuk ka një fjalor fiks për komentimin e ëndrrave. Pra nuk është se ekziston një formulë fikse se si komentohen ëndrrat. Kështu që mund të ketë ndodhur në komentimin e një ëndrre kur ka pas rënie dhëmbësh që është komentuar me vdekjen e një familjari, po ka interpretim tjetër sepse edhe kohët ndryshojnë, edhe kohët ndryshojnë. Ajo që unë më së shumti e kam interpretuar edhe rënien e dhëmbëve është stresi. Sepse herët nuk është se kanë pas dhënë rënë dhëmbët shumë. Edhe ishte logjike që të komentohej në këtë formë. Kurse në këto kohë po bin dhëmbët në ëndrra aq shumë saqë nuk mund të jetë vdekje familjari, se ashtu do ishte përgjysmu bota. Kështu që i bie që të ndryshojë komenti. I bie që të ndryshojë komenti. Erdhi njëri, thotë, tek Muhamed bin Sirini dhe i tha, Ndihmër. Tha, kam parë ëndërr, tha, sikur po haja fiq. I tha Muhamed ibn Sirini, paske për të hëngër dajak. E ky i shkreti të nesërmen merr me derdh ujrat dhe po kalonte halifi aty poshtë. Ky i derdh ujrat nga tarraca dhe i bin halifes, emirit. Kush e boni këtë? E hëngri ca dajak të mirë, kam zhik. I vjen i njëjti person pranverë, i thotë kam parë ëndërr sikur kam hëngër fiq. I thotë ka për të zonë një sëmundje, thotë dhe do të shërohesh duke e fërku me lythat, sythat e fikut, atë qumështin e kuq, edhe me të vërtetë thotë ashtu ndodhi. Në verë thotë, shef të njëjtën ëndërr. Thotë kam pa në ëndërr thotë sikur po haja fiq me fjalë po. I thotë ke për të marrë pare shumë. Dikush i thotë halifes, e di thotë atë personin që e kina dënu thotë atëherë, i kina hy në hak i thotë. Thotë pse? Thotë ai i shkreti thotë ka qenë punë vetë sa kur ka ditë që po kalojshte ti poshtë aty. Pra ne thotë duhet me kompensu me kërku hallallikun. E thrasin. Thotë kërkojmë hallallikun, thotë ky hallallik vetëm me pare thotë, se kish, ishte ishte ardhur komenti i ëndrrës. Thonë të sa do thotë kaq. I vjen vjeshtë, ose anej nga fillimi i vjeshtës, thotë, dëgjo, thotë, kam parë ëndërr, thotë, duke hëngër fiq. I tha, ke për të hëngër fiq. Ke për të hëngër, më në fund, tha, do të hash dhe ti fiq, tha. Kështu është kjo punë me fjalë, kështu që ëndrrat nuk komentohen gjithmonë njësoj. Pse është komentuar një ëndërr tek dikush saktë dhe ka ndodh ashtu siç është komentuar ëndrra, ky nuk është ligj në komentimin e ëndrrave. Këtë e kam dëgju nga një dijetar, nga një hoxhë, nuk është nuk është se është sajuar apo e kam dëgju prej një hoxhe që po fliste për komentimin e ëndrrave dhe ai e tha këtë dhe më bëri shumë përshtypje. Pra desha me thonë që nuk ka një formulë fikse në koment, po mund të orientohesh, mund të orientohesh. Ka dijetarë që shkruajnë për komentimin e ëndrrave dhe i bëjnë lidhje gjuhësore nga Kurani, nga hadithi e ku di, por është kjo gjë është dhunti prej Allahut. Është ta jep Zoti në atë moment se si e komenton. Kështu që Allahu din më së miri. Në përgjithësi, në këtë kohë kur jetojmë, rënia e dhëmbëve nuk ka të bëjë as me humbjen e njerëzve të familjes, as me humbjen e pasurisë, por ka të bëjë me stresin e paparë të personit. Pra ky njeri ka ngarkesë të madhe. Dhe kjo ngarkesë e madhe i shkakton edhe këtë lloj ëndrrash, sepse kjo lloj ëndrre, rënia e dhëmbëve është bërë masivitet. Pra më së shumti që shohin njerëzit sot ëndrra është kush? Rënia e dhëmbëve, që tregon sëmundjen më të madhe që ekziston sot që është stresi. Allahu di më së miri. Prapë unë them nuk komentoj ëndrrat, nuk marr vesh nga ëndrrat, kështu që nganjëherë mund ta bëj komentin, nganjëherë tërhiqem.